Kemi lidhje të drejtë për drejtë me specialistën e Gjeum, Anira Gjoni, për sa i përket kushteve atmosferike, pasi duket se temperaturat po vjojnë të jenë përvoluese. Zonja Gjoni, përshëndetje. Po, më dëgjon? Po. Ok, edhe unë ju dëgjoj. Zonja Gjoni, si do të jetë dita e sotme? Duket se ka nisur që herët me temperaturat larta do të kapi maksimumin gjatë ditës sotme apo le të themi maksimumi është shënuar ditën e djeshme? Temperatura shumë të larta janë regjistruar ditën e djeshme dhe nuk presim që të ditë e kalojnë për gjatë kësaj fundjavë apo fillimit të javës që vjen. Problematike dhe shumë të larta po vazhdojnë të qëndrojnë minimale të natës, pasi për sa i përket vendeve të ulta, ku përfshihet edhe kryeqyteti, maksimale të minimale janë 23 gradë dhe do të vazhdojnë të tilla përderi ditën e hënë dhe të martë. Ndërsa temperaturat maksimale të ajrit, ato të ditës, kanë regjistruar deri në 37 gradë, dhe 38, do të vazhdojnë të premten deri të martën në vlera 37 gradë, dita e hënë do jetë ajo që të shkojnë në 36 për sa i përket vendeve të ulta. Ndërsa Bregdeti regjistron maksimale deri në 30 gradë, zonat më të shkojnë deri në 34 gradë maksimale ditore. Pa, dita e djeshme ka qënë ku termometri ka shënuar, le themi, maksimumin e temperaturave dhe i tani në vëndin donë? Po, ka qënë në qërëshorë, ishte zetë, ka regjistruar bra, ndërsa dhe ka regjistruar temperatura qërëshori ishte ajo që dhe tani mba në rekord, pas i shkoj vëndin për e regjistruar temperaturën 39 gradë. E kuptoj. Pra edhe kjo fundjavë do tjetë me temperaturat larta dhe në pas fillimjava do të kemi një uljet graduale të temperaturave në vëndin tonë? Do të qëndrojnë në këto nivele, do të qëndrojnë temperaturat pra do të qëndrojnë në këtë për javën. Pas i jemi në mesin e korrikut, do të korrikut klima e vëndin tonë, muajnë korrike, ne njojmë si muajnë me temperaturat më larta dhe me pasin më të vogën të reshive është karakteristik pra e këti muajnë. Gjithsesi, për shkak ndodhi një gjë pa zakont, ku temperaturat janë të larta, ne patëm breshën në një prej zonave të Elbasanit në Gjinar. Janë fenomene që ndodhin këto, pavarësisht që temperaturat janë të larta në pjesën më të madhe të territorit? Po, në momentin që kemi temperatura shumë të larta, në zonat të kodrinore kërkohen rreshtja që janë shumë lokale dhe janë me intensifikuar mund të jetë dhe në formën e breshë. Pra, në temperaturat shumë të larta, njëtë të fenomen, në vëndin tonë ka ndodhur, ndodhë të zakonisht gjatë pranverës, por edhe në muajnë korrik, jemi hapur në fenomenet të të tamë. E kuptoj. Zonja Gjoni, ju falenderoj për gjitha këto informacione që na përcollët, ishe kënaqësi. Faleminderit juve. Faleminderit, ishim me specialistën e Gjeum, shkurtimisht për të marrë informacione për sa i përket kushteve atmosferike, me zonjën Anira Gjoni, temperatura do të vjojnë edhe sot, edhe gjatë fundjavës të jenë të larta, ndërsa nga fillimjava, sigurisht që nuk është se do të kemi rënje drastike të temperaturave, do të qëndrojmë në 36 grad nga e hëna, por edhe java arshme do të jetë po thuaj se, si që shprehet specialista Gjoni, e njëjtë me këto ditë, ndërsa piku arrit ditën e djeshme, bëhet fjalë për temperaturë deri në 37 gradë Celsius, pra në vëndin tonë, për muajnë korrik, pasi temperaturat më të larta janë shënuar në muajnë qershor për këtë vit në teritorin e Republikës Shqipërisë.